Ka mbledhur të gjithë atë qenien tonë, shpirtin, mendjen dhe patjetër trupin. Një falënderim të veçantë do ta kisha për të gjithë pjesëmarrësit dhe ata që janë duke ardhur, por më shumë edhe për partnerët tanë, bizneset, të cilat me shumë kënaqësi ju bashkuar kësaj nisme. Kemi Rafti Botime, i cili është një Se kemi ato andej për. shtëpi botuese më të mira të Tiranës, duke ofruar vërtet shërbime, jo vetëm për autorët që duan të shkruajnë apo të botojnë librat e tyre, po edhe më për të nxënësit e të reja. Edhe unë tre librat e mi me ata i kam botuar dhe jam super e kënaqur. Rafti Botime ofron 20% zbritje. I kemi për të gjithë, i kemi për të gjithë, Rafti. Zbritje për të gjithë deri të Emra tuaj jemi, se cilët keni qenë prezent në event. Tek Rafti Magjik do të gjeni vetëm libra letrar, sepse logjikisht libra letrar mund të gjeni kudo, por ajo çfarë është interesante dhe veçantë për Raftin është fakti që përmban libra motivues dhe inspirues. Kemi Bob Proctor, kemi Milioni i parë si që është botimi i fundit dhe realisht ju sugjeroj të gjithëve, nuk ka lidhje të drejtë për drejtë me milionin si vlerë monetare, por me iniciativat për të arritur të bërë një biznes dhe po ashtu libra të tjerë që na inspirojnë dhe na frymëzojnë. Kështu që pikërisht sepse e njeh mirë se si funksionon ligji i universit, Rafti ka nxjerrë me bollëk ofertën 20% për gjithë.